nderuar telesikues të opinion, sot në emisionin ton të radhës, ProArs, kemi ftuar regjizorin e mirë njohur shqiptar, Sajmir Kumbaro. Ai do të lasi një rrëfim të sinqert për gjithë jetën e vetë të krimtaris për shumë vite, po thuaj se mbi 40 vjetë si karierë në regjin shqiptare. Zotit Sajmir, faleminderit që jeni sot në emisionin ton ProArs, tek televizioni Opinion. Mirë se ju gjetë, për ftesën, ju falenderoj shumë. Me kënaqësi pres pyetjet tuaja. Siç bisetuam dhe mbrëm, më ngacmove pak sa për atë jetën tuaj interesante tek kinema shtatpendori ku ju zënë teatrat për të prerë bileta. Dhe për mua është një moment shumë i rëndësishëm i jetës suaj që ndoshta është dashuria e parë me filmin. Jo pa qëllim ta dërgova atë fotografi, sepse po bëj një retrospektiv, po kthehem mbrapa. Në atë kohë i vetmi dëfërim ishte teatri, opera dhe kinemaja. Kryesisht, kinemaja ishte një nga arkëtimet më të mëdha të qytetarëve të Tiranës atyre viteve. Në rinin time të hershme, dominonin ata filma që quheshin filma sovjetik dhe shqiptarët kishin shumë qejf sidomos filmat sovjetik me temë nga lufta. Kinema shtatëndori i çfaqte këto film derisa nga viti që u prishin marrëdhëniet me ish bashkimin sovjetik, filmat ishin, do më thënë, të vazhdushëm dhe spektatori aty gjente vetën e vetë dhe të vetëmi në arktim që kishim në atë kohë. Më vonë, me që të kam dërgu gjithë një atë fotografi, u qfaqen ca filmat të tjerë që quheshin filma indian, Raj Kapuri, Zotnia 420. Dhe këtu kam su kandidin e parë, sepse nuk lejoheshin të ishin nën 14 vjeqë në kinema për filmin Raj Kapuri ose Zotëria 420. Ishte e ndaluar. Duhet të kishe kalur 18 vjeç që të lejohej në kinema. Me gjitha të ne, këshim gjithë një marifet, ka qenë një kinema tjetër si 17 ndori, që që është kinema Republika. Kinema Republika është sot ku është opera. Opera. Dhe aty ka qenë ca një dekori madhë që mbulon të pazarin e vjetër. I mos duke i keqë. Me gjithë se pazarin e vjetër ishte një po t'ishte rrujt dhe po t'ishte restaurut, ishte një nga qendrat. Po si gjitha që i shkatrum dhe pazarin. Këtë gabime kemi bërë në Shkodër, në këto qendrat, që nuk u prishe i pazari Korçës, për në i farë mënyrë edhe ajo është prishë, sepse aty është, shiten loj produktesh e loj që ja kanë humbë fizionomin ati asaj qendre kulturore. Që mos dalim nga tema, për të pa filmat e asaj kohë, ne hypnim në këtë skelen e madhe, në këtë dekorin gigant që ishte, dhe ndiqnim filmat. Po jo që më bënde përshtypje mua në atë kohë ishte se e gjithë sala, kinemaja ishte verore, po gjithë spektatorët që ishin ja 300 vetë, në një moment saktuar, kur personazhi i filmit duhet t'ja merë të këngës, Luba Barazhi, Luba, Luba Barazhi, Shri. Edhe gjithë kinemaja këndonte Luba Baraci Luba, Luba Baraci Zi. Do me thënë, aqë e fort ishte kinemaja në atë kohë, sa që i injektonte tek shikusit dashurin për filmin, gjë që sot ka humbë. Do me thënë, kjo është paka shumë fillesat e mija. Por, do të thënë një gjë që unë kam pas një loj lidhje me artin, sepse nëna ime punonte në filharmoni në atë kohë, filharmonia, gjithë institucionet artistike ishin të grumbulluara, ku ishte opera, ishtë godinë e teatrit popullor, pa u ndërtu akoma sala e operas, që më vonë kaloi në Akademinë e Arteve, dhe aty kishte aktivitetin e vetë teatri i operës dhe baletit. Aty kishte një pishinë dhe unë jam rritë në një mjedis të tillë, në një mjedis artistës, dhe këtu filloi ai injeksioni i parë imi ndaj dhe dashuria për artin. Me rritjen, me kalimin e kohës, më hiku kjo dashuri. Dhe ka qenë një rrugë, që i theshim në rruga e Dibrës, ku sot është 15 katëshi, në atë vënd ka qenë kisha, dikur, i kam bile ato fotografi, po dojtë i gjejë në arkivën time, dhe fillon të dhe ne i vumë një emër asaj rruga, ishte një rrugë ngusht, prej ku është sot 15 katëshi, deri tek kryzimi 9 katëshi, që vazhdojnë rruga e Dibrës, ne e qujtëm Broadway, Broadway i famshim Broadway. Ne ishim nga të parët që kalonim kohën, humnim kohën, duhet me thëmë, se jo kalonim kohën, dhe nga smonim shumë njën njës pas në Reklusën, Ricardin, këto aktoret që ishin në zë.
nga cimit ishim fare kështu prej rrugaçesh, kuptohet, ne atëherë ishim shumë të prapë dhe kaloj dhe ndreka, o ndrek, ndreka këthen të kokën e bëshim si, me i shejtoni budala gjithë, si ishim ne, deri sa u miqësum përsej dhe nuk i nga cimu më, dhe kështu vazhdoj e jetë ajona dhe rinja ajona, pa jo, e i Broadway nuk ishte gjithë tjetër vedhëm se një lloj dizidence po e quaj ndaj sistemit të vjetër. Na përqendet më ishin ai baset djaqës në Leningrad, ose sekretar të rinis asaj kohe, në i pantallona i çik të ngurtë se ashtu ka qenë moda. Po gjithnjë në trysninë dhe bezdisjen e këtyre sekretariateve të rinis. Nuk e kem, ne un për shkak personalisht kam pas fare qef. Dhe këtë lloj dashurie elektorale që çfaqe her pas here nga disa drejtues të partive, un nuk e Këtë më bezdisë më duke të hipokrizi, për përca një grush vot ashtë, për qafojnë ato gjakete, ato kanë vendin e vetë, ato unë i nderoj, sepse ka dhe veteran që janë të nderuar, që kanë marë pushkën, kanë hynë parti me qëllime idealiste për të bërë një vënd mirë, dhe nuk i përzi me ato karjeristët, kurse brezion që hynë në parti, shu kjo gjithë kam hynë, ishte arivist, karjerist. Me gjitha të, duke kapur këtë moment, kishe një interesim kjo regjim më shumë për filmin. Shiko, a ishte vetë sistemi t'il. Sepse për që pojmë provinje që keni për ju, shumë këto filma, 12 filma që keni realizuar në atë kohë që janë nga filmat më të bukur shqiptar, atë kohë sot më duket mua, ndoshta që gaboj që edhe s'mund të realizohet. Kjo erdi si pasoj kur më prishin marrëdhëniet me ish bashkimin sovjetik, partia saj kohë, partia e punës, do përthën Enver Hoxha, se me thonin partia, po thonin Enveri, ashtë e themi Leninimi, po në kuptoj partijin dhe themi partia në kuptojnë Leninin. Dhe po dhe me dha një direktiv dhe të prodhojmë vetëm filma nga artistë shqiptarë. Dhe filmat e huaj, po thuaj, o ndaluan, ishin vetëm disa një kategori filmash, që që faqe ishin atë kohë, në i filmin në realizm, në i film italian, në i film francesë, po tjerë kërësisht ishin të ndaluar. Atëhere kjo në dha shancin ne, që t'i gjitheshim pa rezervat të përkrahur për të prodhuar 12 dheri 14 filma të metrajit i gjatë. Artistik. Po të gjithë filmat e në artistik. Të gjithë, pa përreshtim, që uajt film artistik. Gjdo vepër... Qëhet artistik. Qëhet artistik. Po këtu e marëm nga, e kam thënë dhe herë tjetër nga ajo, i grani film, nga rusishtja, që do të filmi i interpretuar, i luajtur. Edhe ne e përkëtëm fjallë për fjallë, si që bëjmë përkëtimet, e quajtëm film artistik dhe film dokumentar. Filmi është, ka zhangret e veta. Filmi i metrajit ja, pra që i themi film artistik ka komedin, dramën, thrillerin, aksionin, etjer, etjer, dhe dokumentari ka gjinit e veta, se që është natyr, film turistik, social, investigus, arkival, portret e tjerë, se s'po të ashtë bëjmë leksion për kineman. Si letërsia? Si letërsia, dhe ma e njëta skema është. Dhe, në atë kohë, ne i vetëmi burimi joni ishte kinemaja. Por, kemi pat një fat të madhë që shokët tanë, që ati kështë e dodaj dhe këtë temë, ishin shumë zëmërgjër dhe të studuar i ashtetit dhe në edhan profesionin. Nuk është se ne ja vodhëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse së punojshet me Dimitra Anagnostin, me Kristaj Dhamon, Jusen Akanin, Viktor Gjikën, Piro Milkanin, dhe më dhejnë, përflasë për këtoj që këshin studiu i ashtetit, këshin bërë shkollë të mirë film, kinematografie, dhe gjënë e mënqur që bërë i partija e punës, asaj kohë e thasë, që më duhet mund, duhet përdoj 10-14 filma në vit. Atëre do qoj 5-6 regjizorë dhe kameraman që të studiojnë jashtë, dhe qoj, kurse sot, nodhi fenomeni që unë nuk arrita kuptojnë, më duket absurd, janë dy shkolla kinematografie, kanë prodhu mbi 100 regjizorë, ne s'kemi një front të tjilë punë, që të prodhojmë 100 filma në vit, edhe mund vje shumë keqë për regjizorë të rihi që rinë vërdalosen, jo në për gazeta, në për televizionet, di një pjesë ka gjithë punë, po pjesa më e madhe është pa punë, sepse nuk kanë shansin që kishim ne. Ne patëm fatin, që na u dha mundësia që unë bëjshan një film në 2 vjetë, kurse këtos nuk e kanë fare këtë fatë. Atere, ja kam thënë edhe kolegëve mi, ora është mirë që të ketë vetëm një shkollë, dhe për mua, shkollë të aman për kinemon është Marubi. Marubi? Marubi. Pse? E them, jo për nga mjedisi, se mjedisi, shkolla nuk e bën mjedisin, mjedisi nuk e bën shkollën, por për stafin pedagogik. Ati janë pedagogët perfekt. Do më dhe në qashku, si e pedagog me eksperiencë nga gjithë bota.
teknikën e ka. Domethënë, shoh që se un kam dhënë vetëm sim aty që ai është kualitativ shumë. Edhe vjen keq që në këtë shkollën tjetër që është në Universitetin e Arteve, un kontaktoj me student, si të studiojnë për kinematografi dhe nuk kanë lexuar Hamletin, Shakespeare-in, janë rrafsh fare dhe kjo është shumë shqetësuese, atëherë si do dalë? Kam përshtypjen që e bëjnë këtë shkollë për të pasur një diplomë, për të siguruar vend pune që kanë siguruar dhe i kërkohet, dhe kjo është e dëmshme për ne. Pra duhet që vetë Ministria e Kulturës të bëjë një nga e cila varet universiteti, të bëjë një, si thonë, një tjetër lloj strategjie. Sa më duhen mua, më duhen 5 këtë vit. Mas 5 vjet, 5 të tjerë. Më duhen skenarist, çojë të syojë në shtetin, se ne s'kemi skenarist. Skenaristët thonë janë me vesh. Janë këtu, bësh shkollë, nuk kam qenë në Las Vegas në shkollën e filmit, dhe jam abil se se bënin ato skenarë, ato mësonin për regji. Skenaristi, ha? Aktrim, montazh, gjithë zhanret e filmove që kishin. Bishin pedagog nga Hollywoodi. Pra, janë, ne kemi nevojë të ngushtshme për producent. Me që është ligji për kinematografinë dhe jep producentët mos kanë ish drejtora filma që kemi pas në kohën e Partisë Punës, po ne producentin e madh në atë kohë kishim qeverinë, kishim shtetin, shteti na jepte parë dhe do bëjshim sipas porosive që jepte shteti. Prandaj dalim kjo që thatë ju në fillim pavarësisht nga propaganda. Ne kishim kem në atë kohë kishim metodën që na udhëhiqte ishte metoda e realizmit socialist. Si metodë. Si metodë. Po këtu të vim te kjo se thatë që po niveli i mësimdhënies në atë periudhë me sot, duke krahasuar edhe me Marubin, si mund ta krahasosh? Ja, nuk krahasohet. Nuk krahasohet. Unë kam pas fatin se të kam punuar me pedagogë si kujtim Spaj Vogli, Drita Agolli, Pandi Stilu, ishin gjithë me shkolla per dhe shkolla lindore. Dhe më ishin Stanislavski. Po metoda Stanislavski bëhet gjithë botën, edhe në Amerikë. Bretë dhe Stanislav, kanë dy metoda. Dhe Stanislavski thoi, ta rijetosh figurën, pra thjesht personazhi duhet të viset në kostumin e atij që do interpretoj, ta ketë vllabinjak dhe nuk edhe sikur i magjik që quhet, nëse bëjmë sikur kapim dhe pim një filxhan kafe, do ta bësh tamam. Domethënë ishte një shkollë që filloi në 8 mëngjesit, bëshim një pushim drekë dhe vazhdoi 2 natës. Kurse sot është nuk e di, është se s'duhet prekun ti hyt bëjmë kritizer dhe apo nuk është në ato nivele shkolla. Nuk ka impenjim. Vetë fakti që studentët nuk i detyron do të lexojnë, por kanë vetëm informacion kompjuterik. Gjë që e dëmton shumë sepse nuk të zhvillon imagjinatën, nuk zhvillon atë që art diskun i quhet trup. Spostojnë nga jeta e përditshme. Ajo është, domethënë, i merr informacion kompjuterik dhe mbetesh në atë lloj niveli statik dhe mekanik. Kurse shkolla jon ka qenë duke u fundi jo nostalgji. Jo absolutisht, nuk është nostalgji. Klasë për kërkesat asaj kohe ishin shumë rigoroze. Kam marrë me qindra pedagog, me qindra student, me qindra aktorë. Domethënë ju madje përcjellni në mënyrë shumë të qartë se mesazhin. Ideologjia është tjetër, mësimi është tjetër. Tham ke metoda e realizmit socialist. Ç'ishte metoda e realizmit? Do të tregojmë atë realitet, e ka thënë Maxim Gorki, si kemi qenë, si jemi, si duhet jemi. Në pjesën si duhet jemi, hyte propaganda. Pra, këtu mos ngatrojmë, metoda e realizmit socialist duhet pas si një art realist plus propagandë. Ku? Në artet figurative, po të shofësh ke kuadro të mëdhaja, ku burrat janë kështu, gratë janë si burra, me muskuj, me kështu, punëtore, dhe burrat janë si Superman. Ky është realizmi, ku dominon propaganda. Edhe në kinematografi, ka pas filma që janë tipik të realizmit socialist. Që të shkëse janë filmat të kolegëve të edhe unë nuk, që bërtitëshin më shumë se tjerët. Edhe kjo, sot ne në ngarkon me këtë fajsi, që në dhe keni një regjizor të një kohë tjetër të shekullit kaluar me propaganda. Propaganda ishte pjesë e sistemit. A i tjepte, edhe sot, në qofë se do t'ishe një sistem tjetër. Po edhe sot, shumë merë kundrojnë politikat, qeverit, e njëta politikë ndiqet. Po ne, se ne këtu, sot kemi shpëtu nga jo që të marim qëndër, të marim për shumë një nga drejtuesit e partisë, të bëjmë personazhe të tjera. Ai në qofë se do bëjë dokumentar, ja bëjë, unë kujtë do u dhe iqësi, po të paguj, ja bëjë, se kësa ka dy loj artë, është një artë për kënajsi, me cilë unë kam punu gjithë jetën të ime, gati 20 vjetë në kinosë, dhe ka dhe një artë që duhet të mbjetoj. Unë për shumë filmin e fundit, ne dhe Lenin e kam gjërun 2007, në qysh nga jo kohë jam pa punë, jetoj me pension. Nuk është se regjizorët, skenaristët, aktorët, kanë të ardhurat permanente që bëjnë një jetë traçme. Ne jemi për mjetes. Edhe në akuzojnë, ja po vjedhni, ja po jemi. Për qa mund vjedhun që i bi që të marrë 20-30 milion lek vjetra
Po 8 vjet. Pjestohet tash sa I birove. Si mund të jemun, si mund të vjedhun? Un mund të vjedh, qoftë ai shfaqojm vjedhje kur realizoj një film që të nxitoj çik, kurse në ditë xhirimi që të ndalin një çik më shumë ajo po prap fitim është shumë qesharak, nuk bëhet fjalë. Por në punën. Nuk bëhet fjalë për këtë. Do vim në këto vitet e para, domun kur ishte student, ju futot si aktor, ju angazhuan, po pastaj si kaluat në regji? Dhe, kjo është histori tjetër, unë isha student, në fillimisht kam qenë kimist. Po. Kam bërë një dy vjet kimi industriale. Gjatë një leksioni, nuk e di, po mu hap goja, në gjumë. Edhe me ka qenë një profesor shumë I mirë, Karajani, që këthe Mirella Karajani. Ndro zanano mik, sepse bëjte 90 minuta pa ndërprerje, që të tërbonte, dhe nuk mund të rri studentin 90 minuta në leksion, pa asnjë pushim. Studenti 20 minuta ka, po shofër sot, 20 minuta të tërheq të dëgjon me vëmëndje. Pastaj, që përgjendrohet, duhet thjesht I jaft, ta thysh mësimit, I tregosh I parcalet, ta bësh divertiment leksionin, në mënyrë që ai prapë vazhdoj të ndjeki. Po si dite këto sekrete nuk shkon në leksioni. Edhe, profesor Karajani më këthe edhe ndro zanano mik. Edhe unë ndrova zanat, hika nga kimia, thash po të shkoj, që është mikje shok që ishë në ordinu, dhe ka të morë dhe provata, kam punu me Prokop Mimën, një burzëni, sa ishi Fakopin, vide me qesh. Nuk më shëndot gazin, sepse nervi lotit dhe nervi të qeshur janë shumë afër njëri tjetrit. Nuk e dim shka këtonte shumë humor. Nuk po fare, edhe fitova në konkurs. Filova me vitin e parë. Pandi Sillo, Drita Agolli, Mio Gjini, pedagog të mi. Por në kurs kisha njerës shumë që bënë evo në kinema. Lazi Sërbon, Birqa Haskon, Gzim Kamja, Niko Kanxeri, se po sarojnë e i edhe Kristaq Mitron, Do më ishte me gjithë një nga kurse Timo Flokon dhe një nga kurse Petri Karizën, se po I kujtoj të shimë me një fillohet, I kujtoj të gjithë. Janë njerës që kanë lojnë gjurëm në teatrë dhe në kinema. Dhe doli një nga kurse të më të mira. Mua me emrojnë në kino studio, fillova punë si asistent regjizor, fillu me atë metrajët e shkurtër, ka qenë një metodë shumë e mirë në kino studio, për të provu se qëfar nivelli e dhe sa të dhëna ke për kinematografin, që jepshin gjera të vogla, Shko hikë bëjë një sujeti, një subjekt në minierë, në një filan kooperative. Dhe aty fillum ne të mësojmë gradu që është filmi, që është pelikula, që është aparati 35 mm, që është zëri, që është nakra. Si gjitha këto që janë pjesë e teknikës asaj kohë. Dhe u mësume ta, u mësume me këtë loj teknologjie. Me kalimin e kohës, na u dhaj e drejta të bëjmë filma artistik me trajit gjatë. Dhe unë e kam fillu karjerën të ime bashkë me Rikard Ljarin me filmin Rrugicat që kërkonin diell. Që është një nga filmat më të bukur, nëse e shikoj... A I ka atmosferë, sepse prapë atë... Me gjitha ta I, do është, do më thonë, jo vetë më atmosferë, po edhe personajet aty do të duke si... Perde mos më pëlqenë filmat e mi, me thonë drejtë, unë nuk I shofë. Sepse kam shofë vetë defektet. Edhe them, që më ka kalu kjo? Shdo njëri të vetja shikon defektet, ne si shikues, me gjitha I ngellet një nga të më duke shikarës. Ka episode interesante, si që është për shumë pazari, apo demonstrata, ka figura, ka interpretim natural të natyrshëm, se ka diferencë me disë interpretimi teatror, dhe interpretimi para kameras. Para kameras, në të di, që plan jem, në gjatë plan I afrët, plan bust, plan kokë, në mënyrë që të përqendrohem në atë, në qofë se më kemë kokë, më thuaj, I themë operatorit, qofë se kemë plan bust, që që e drejktu, atë e dhisë qarë pjesë e truin, qofë se më kemë plan Amerikan, dheri ke gjuri, du të dhisë e si të qëndrojt të imbaj këmbët, në qofë se kemë plan përgjithëshëm, e di që unë jam I vogël, atë e së prishpunë, si është plan I dytë, si e sepse kinemaja ka dy dimensione, ka gjërësi, lartësi, dimensioni të redë të formosh me planin e të redë, që të vesh mbrapa meja, një figurantët, dhe gjitha kjo ke filmi Rrugicat me që përmëndet, unë I kujtova bashkë me Rikardin, kushtum shumë vëmëndje planit të dytë dhe planit të tretë. Dhe kështu kriju thelësi e kuadrit. Gjë që e bën të vërtet episodin. I bën personajet më të besushim, duke si kur I edhe ti pjese... Rikardin, mbajt të si një regjizor bashkëpunos? Pa, pa tjetër, unë gjerë nga për dy filma e Rikardin. Po e di, shumë I prandaj. Por natyra ime është qikë zepzeke, unë nuk më punoj dot në grupë, si që ishte Braqa, Ndjes Pas, me Kristaq Mitron. Ato të gjithë karjerën e tyre këshin dyshe. Ose ka Vlezit Thavjani, e ka në të dy, ose ka plot rast të tjilo që janë dy Vlezër, dy shokë që kanë karjerën. Kërë bashkë. Unë, mas filmit ilegalet, thash,
Tashi do të provoj vetëm se ku jam, sepse kur janë dy, nuk di kush je. Je. Po. S'ke individualitet jeton ta. Dhe ky shans më dha nga Kiço Blushi. Kiço. Një ditë Kiço Blushi më kap në korridor e më thot: "Ke qejf të lexosh skenarin?" Po më lejo me kënaqësi. Edhe me për një skenar koncert në vitin 36. E lexoj fillimisht, po kërkoj se çik se ne ishe vërrethi mas vishe me një tjetër nga orkesa, dy filma masiv. Koncert ishte një në krasi me këto dy filma ishte shumë i mbledhë, me pak personaje, në i qytë, që të dush në i provinë, se tjerë. Qytes të vogën. Me kjetë atë, më pëlqeu se ke Kiço kështë vizatu shumë bukur karakterët atë i personaje. Shpire, në ishin gjithë, edhe unë këtu u përqendrova në thellimin e karakterit. Edhe u bë filmi. Edhe ishte filmi im i parë vetëm. Pastaj mora drejtim. Mora drejtim. Të ndalemi te ky film sepse edhe sot ky film është shumë i diskutueshëm. Madje para disa vitesh ose më shumë se vjet që mbrojti Harxhi një temë me këtë diplomën e vet me këtë film duke i sjellë në kohë, domethënë. Pse të është këngulur shumë në mbi këtë film? Çfarë mos ka do më thëmë shumë mesaj kohor? Unë mendoj që filmi është aktual. Është aktual. Fotaq, fotaq. Si ko fotaq ishte si personaj një gjusë më ignorant. Unë atë ko nuk e ndërtova kotë si personaj. Edhe kishim ne këtë kategori që drejton të ekonomi në vëndit, që është kategoria gjusë më ignorante. Ajo të fikë derën. Këti s'ke që bënë. Ose e masa gjelatinoze, që nuk ka zot që e përret, po që ka ngrirë nga frigoriferi. Edhe nështëta për këtë njerëzit e përqenjë se shovin atë gjusë më ignorantin që edhe sot është aktual. Aktual. Batutat i përqenjë, skenat, humorin fin, se unë nuk jam për atë humorin shumë të trash, që thonë, zdu të vendoj, po atë i kam e ti term. Humori është fines, është gjinja me vështirë e të përcjellurit. Edhe me i rezistoj kohës, ka nga kalu 35 vjetë, edhe i lirin vje, ta lidh me këte i lirin... I lirin... Argjin. Argjin, i cilin më thëtë du të mbroj diplomën. Po, thë që do me nga unë, të dhe japë me apështë i dërvizë, po qare do? Po të flasësh për dekoret, po të dhe mu për dekoret, ti ke skenografi që mu të flasësh për dekoret, dhe si ka bashkëpunuaj me mua. Shë më nga të smojaj, e thë shumë, do të japë një ide. Ha, si e me budget. Po që kërko, mërë të ca aktor, edhe unë edhe shkojmë Libohov. Në vëndin e gjerimit, mas 35. Aji e pëlqeho këta. Se bukurat. Dhe shkumë atje, edhe aji bërë në kojë dijeke. E kam pari, ka bërë dy intervista atëre, dhe unë që... Pa i këte se përmënd, sepse... Sigurisht, është normale. Po unë pa e përmënd, sepse më ka arti që i se ka përmënd, se këte ide... E pra, dhe pa tjetër. Aji nuk e përmënd, edhe sepse unë e pyta disa herë... Sepse ka ardhi kohë që se cili duhet të japë është aqë sa meritonë. Po, tu mungon institucioni i vlerësimit. Është më vlerësuar. Shkoj unë Ministrit Kulturës, bëj fjale më shumëzoj me zero. Kush një gotë që se disë, s'ka i dhe se të kush jam unë. E po se shë fajim që ajo s'ka i dhe se. Absolutisht. E ndjesh i fyrë, bësh agresiv. Unë jam, nga njërë me këtë Ministrit, jam shumë agresiv, sepse nuk gjej një mos përfilje. Jo vetëm unë, po edhe kolekte mi. Ore, Ministri Kulture, ka fillu kultura me Mirella Kumbarën, kultura ka ko, qdo ministri le gjurëmën e vetë, dhe im ledhë këto gjurëmë dhe bënë atë që quëtë rrugë pastej. Si kjeve të fillon me mua, që ka qena i pararësim, zero. Si flitët këshu, së mund të themu, ka qena i pararësim. Më i keqi ka blerat e veta. Po nuk mund të, po u majtë kjo qëndrim, ka fillu me mua dhe enzirë kultura. Dhe fakti është, unë kam shumë objekcione për kulturë, kam shumë rezerva, se të thush, për të loj drejtimi që ka marrë. Kjo që jam i detyruar të mos flasë për hirtë kushërë lëkut që kam me ministrën, se jemi kushërin, dhe nuk bile dikush nga arëba, jem vete të ta që atakon ministrën. Unë, kur bëmi takimin e fundit, pashmë morën me qindra, njërës e këshu, po si ka mundësi që tjetë më jegrë nga neve dhe tjetë... Po jo, dhe, ato lënë me kartën e më thërë. Po, qofë se mua, unë kam një zakon shumë të keqën, unë fyëm shpit, në qofë se shofë që ti do të shumëzos me 0, atërë unë të shumëzoj me 7-0 nga mrapa. Portoj fare, unë nuk vuaj nga munges e kurajos,
Unë vuaj nga jo që I bile I thash dikujt ministri, thash, ore ti, unë nuk du lek, më, nuk du para nga ju, du punë që të fitoj para. Pa këto nuk e kuptojnë këtë formulë. Me gjenjo, kam paraqit tre për, paraqita një projekt fantastik, me një grup të rish, të fus logikën e dashurisë për kineman në përmjet celularit dhe iPadit. Pra në përshkollat të organizoj workshope, që të gjirohet filma me celular dhe me iPad. Më vonë, qofse ka vlera, lidhe me televizion, bëjmë dhe një mini festival për të punë. Në mënyrë që të nxënësit, gimnazistit, e dhe dëshira, mos ta ketë celularin vetëm për mesazhe apo për Facebook, po të bëj video, të bëj kështu. Përgjigje negative. Mirë. Kujt ja kam thënë se këtë se kam ide, është Morgan Freeman që e bën Amerikë. Unë nuk e kam shpikun këtë. Është bëhet në gjithë botën. Tash kjo ministja nuk di më shumë se unë për kineman. Ajo mund di shumë më mirë në frëngjisë se unë. Ose në përkthime, po jo në kinema. Në kinema ajo duhet thotë, hajde këtu ti Piro Milkani, hajde sa mirë kumbara, hajde sa mirë po. Por si ta bëjmë këtë filmi, çka ka që cilësia e filmit sot ka çedu, ku ndodh defekti? Dhe ne themi, hajde këtu të marrim ligjin për kinematografin, po. Si është ligji? I mirë. Ku çalon? Po. Ato ne që çalon, hajde korrigjojmë. Ta ka këtu, s'ka as për tu fyja zjo. Ti nuk di më, unë pra po e përvidoj nga televizioni juaj, të them që nuk merë vesh nga kinematografia. Ajo nuk merë vesh nga kinematografia. Edhe që të marrë I vesh, duhet të rasi bashkë këto, si quen, grupet e interesit. Po për teatrin po ashtu, për operan po ashtu, që punohet, punohet në grupë, se punohet në mënyrë individuale. Nuk mund të hecësh për parë atin, që ofse ti mbyllesh në atë zyrën të ndë, në atë kullën e fillisht, dhe nuk komunikon me njerëzit. Unë nuk digjit e më thërit I herë në ministeri, I thotë, ore, si ta bëjmë këtë punë? Ore, këj njeri u që do vendet në kryet qëndrës, a e vlen apo se vlen? Të kalëm një moment tjetër, dhe gjithë filmat tuaj kam parë që keni zgjedhur, I ka keni bështatur, ja keni qepur kostumin personajit si mas artistit. Kjo ka bërë që të studioni shumë në këtë drejtim personajin njëkohësisht edhe duke parë dhe aktorët shqiptarë. Dhe ku ke gjetur parë në vështirësinë më të mëdha në zgjedhjen e aktorëve? Shiko, gjithnjë është pjesa e kastit që quhet, kastingu, është shumë I vështirë, ne kena bërë vetë këta prendë. Kishim asistentë cilët në sugjeronin 1, 2, 3, 4 personaje, 10, 20, bënim shumë kinoprova në atë kohë, për të zgjedhur atë më adaptin. Po të shi aktorë që I këshën dhënë prova në kinematografi, kjo në e letësoj shumë punën, dhe më thënë, në dha mundësin e këtë dhe mund, për shumë I kushtoj shumë vëmëndje, zhvillimit të karakterit. Periuda pregatitore ka shumë rëndësi. Për shumë, me kjevu përmëndë në filmin Koncentrit e Gjarë. Unë kam rejtë 5 mujnë bibliotekë, duke lezuar gjithë gazetat e saj kohë. Kam marrë nga gazetat, ushqimi Zotit Mussolini, të s'ka qenë skenarë. Të jenë gjënë që e plotësojnë skenarën edhe shënë drejta ime, se regjizor, që të shtoj që më shumë lënd në skenarë, sepse kur I bënë mirë. Por gjithë këto ishin në bashkëpunime e Kiço Blushin, gjithë ishin në marrëveshje, kjo. Gjë që ndodhi dhe me në gjatë stafën, skenarist, po gjatë ishte person shumë I rehatëshëm, shumë komfort për bashkëpunus. Gjithë një në kena pas një frymë kino studio me disë regjizorit dhe skenaristit në shërbim të skenarit, një frymë shumë bashkëpunuse. Ta shti, ishe vetëm dara gjërat, përshemë, unë e kësha mbledhë me për filmin do marrë këtë rolë dhe gjithë energjit e mija ishin të përqëndruar në cilësin e filmit, po këshu skenaristi, po këshu producenti, po këshu aktorët, gjithë vëmëndja ka qenë e përqëndruar në cilësin, kurse sot për hirë të fukara loku kjo është, edhe asat gjithë thashtë në fillim që regjizorët nuk janë vjedhës, po janë halegjin që dunë sigurën një qëtë jetë normale, detyrohen, bëjnë edhe skenarin vetë, edhe regjizorin vetë, edhe producentin vetë, edhe thotë italiani një shprejë, ki fatuto në fanjende, kush I bëndë gjithë nuk bëna zgjedhë. Edhe kjo e ka bërë që të cënohet I qikë stilësia e filmit. Më kotë bile, pa të shkujt dikune, si kur të ktheheshim, të dihun që unë do marrë për filmin X lek. Edhe e mledhe mene, nuk rriju mene, po këshu producenti, po këshu, do rritesh e cilësia. Puna është që duke, kjo nuk bëhet vetëm nga njëri, kjo bëhet me atë bashkëpunimin, me djetë një frymë qikë më interesante, a I qëndrës, a I kjo kryetari I qëndrës, nuk di herë të këtë rritë, këto regjizorët e vjetë, dhe hajde në nebi me ndimë mërë burë, si ta bëjmë mirë këtë punë. Po këto sa e marri në karike, kujtojnë se I din gjitha. Dhe kjo është, kur ty vetë janë qekë, është malkimi më I madhë së dhe skodronë. Ashtu si ka ndalë regjizorë të mdhejnë atë kohë, ka ndalë dhe shumë aktorë të mdhejnë.
domethënë që për mua të paktën që ndjek për vitet e tëra artin, që ka marr pjesë ndërmuese të gjithë artistëve, shikoj që ende nuk po del një jam ka aktorë të mirë, shikoj, nuk duhet. Unë shoh ka, nuk absolutisht po pra. Ato që sektori i aktorëve mund të them që ne jemi mirë. Mirë. Sepse është punë individuale dhe bashkëpunim me regjisorin. Un po marr se teatri ka një avantazh të madh, për shkak se përdor dramaturgji të huaj. Gjë që se kemi ne do problem se kanë në marki dramaturgji vendase. Dhe kjo ka bërë që aktorët heqin. Ka aktorë sot që janë shumë talentuar. Aktorë që kanë gjetur vend punën në teatr, ke një grup etrish që punojnë, von dëshira është e madhe, puna është mundësitë që jep ti. Sepse sot është një sistem krejt tjetër, nuk është më ai plani i famshëm, ai tradicion plani, vetëm kaq falja teatrale. Po ai thotë nxirë vetë bukën. Edhe aktorët kanë mirë, ka qenë një projekt për të bërë ligj për teatrin. Tash jo të gjithë janë të talentuar. Ka dhe aktorë që janë talentuar, por që marrin rrogat. Ata shi stop. Po unë them që sot abuzohet me cilësinë. Për shumë, në qëse të marim, mos përmëndi me erma disa emisione humoristike, e kështu gjera tjera, do më që abuzohet shumë me cilësinë. Dhe vetë, sikur duke, sikur aktori bje në prejnë e asaj, do më që të marri parandit, nuk mos mendoj shumë për cilësinë. Po së është ndorë të aktori? Aktori është interpretus. Tu cilësinë e do më tonë dramaturgia, regjizori. Kjo është kërë, sepse këtu mungon gara, mungon, që thush, konkurenca e fortë. Të shi ai të thotë, unë kam një dramë, thotë, unë në lezoj, e thotë drejtori, të është ai, kem redhë 4-5 veta që jabë një mendim, këtu ke ne, po është ajo, shive që këtë skenarin tim që mos kaloj, ka ndërhyrje, nuk ka një këshilë, si të është artistikë, po e flasë me terminologjinë e vjetër, që tjetë 100% korekt. Për shumë, do ishte shumë e interesante, në qofë se për filmin, po flasim, në qofë se në këshilin drejtus, këshilin në bordin e seleksionimit projekteve, ishte një Anglis, një Francis, një Gjerman, një Grek, një Italian, dhe sot me online ti mund punojesh më në leverdit qëndrës të përkthej, nga 30 skenarë që i shkojnë 5, ti përkthej, bëj një para seleksionim, ti jabë mundësin këtyre, ti përkthej në gjuhën që është sot internacionale anglisht, edhe ti auqoj njërës ati antarëve që komunikojnë konform një shpëblimi. Dhe konsumi do ishte shumë i pakët, por ama prurje do ishte shumë më cilësore. Po mirë, ju thatë që aktualisht nuk kemi aktorët mirë, dakord. Por unë shoh që filmat që janë bërë në periudhën e diktaturës janë shumë herë më të shikuar, shumë herë më të përgjyer. Jo më shumë se para dy ditësh isha në ambasadën kineze. Edhe me një personazh aty, me një person të ambasadës, diskutova ditën e mirë shqip për filmin shqiptar dhe thotë, ende nëse të kësaj dite në Kinë, një nga filmat më të shikuar është nga një mbi vdekje. Jo, këtë e di këtë histori, ishte Piro kryetari i Shokjatës. Dhe kënga Biri Gajdes, Gajdexhi. Po, më asata se kina është me miliardë, se bënë orë, me miliardë. Mirë, a i thoshe në qytetin ku ashtu i hipte vazhdimisht në mënyrë të regullë. E, në atë kohë, edhe ilegalit. Një mardhënje me Kinën, që marë një 20 film ata, po flasë për kone komunizmit, u përkëthu në kinesëshe, dhe unë kam pa për shumë film që piromani fliste kinesëshe shumë bukur, i dublu kinesëshe, kuptohet. Ato i përqenjën filmat tonë, po kinemaja kinesë në atë kohë nuk ishte në atë nivellit. Vajza me flokë të thinjëro ka qenë një film kinesë që që fajtë të undalua urgjensë, sepse ishte dramë shumë e fortë. Pas e kalon kjo detashmendi, ku që i grave filma, tipik të realizmit e zemë, propagandistikë. Edhe ra cilësia, po që sot Kina, po shumë, ka hetë shumë kinema. E dyta, njerëzit i përqenjë se janë edhe nostalgi, kështë dhe mësë brezi vjetër. Rinia nuk pare i përqenjë. Rinia shë vetëm dialogje, habitet se si me veshje tonë. Po pëse sot tek në Rinia shikon shumë të filmat tuaj? Këtë, unë kam testuar dhe nuk është... Unë kam testuar, unë e kam testuar vetë, në shumë intervista që kam bërë për shumë, me të rinë... Shiko, unë kam shumë kje kur shumë filmat e generalizmit italian, të 25, 26, 28, sepse dhe, si ka qenë Italia në atë kohë? Me ato gërmadat, me ato bombardimet e... Ose, ishte jo para ditësh, ishte në gjërim Artan Minarolli me një film me tre shkurtër, edhe operator që kam pasonë Nino Celeste, me cilin, i cili ka borre 230 filma si... Ove ishte bashkë me Artani Pondimonde si drejtor fotografie, edhe po i bëjte shumë për shtypje këto kablot që i varen, po të cilë në një rrugë, dytësore dhe këne, lemeritesh, po të bishme kati i tetë nuk dhe, sepse prezitetet.
është një skandal i vërtetë. Mizëri i kallësh. Nuk ndodh në asnjë vend të botës përveç se në Bangladesh, më ka thënë dikush një fotografi. Edhe në Shqipëri, është tmerr. Domthonë, këtu kalon secila kompani. Ku janë ato të tensione këtu e ka kaluar kabllin e vet. Kabllin e vet dhe janë me tela kitare për shkak. Nuk bëhet kështu, ku jo nuk e di. Ku tu ka shumë probleme. Berdi, është mos na hap këto tash, deri mos më demi në kinema. Edhe ky në Los Angeles po më thonë më, po më duket vetë sikur jam 1145 këtu. Më vjen këtu nostalgia. Po e shitë me nuk e shitë si kritikë, është sa bukur. Ishim më mirë, saqë mund kam pas përdorë i batut. Dhe ishim më mirë kur ishim keq. Keq. Po, ishim më mirë kur ishim keq. Ja kam përdorë me Roland Trebickën në dies pas. Ke një publicitet. Me këtë unë do të kthem tek një moment tjetër. Një histori e madhe e kinostudios shqiptare. Dhe sot ajo u kthye në ministri. Histori e madhe, po ka qenë një projekt për të bërë muze. Kinostudios. Nuk duhet të bëj, duhet të bëj. Aty kanë ngjarje. Ashtu si Katandisi, Ministria e Kulturës, kjo kinostudio, është bë mirë që u bë ministri, u rregullua. Do ishte shumë më mirë që të bëj muze, që me ato pak lekë që fitoi, sepse po edhe muze, ta zem se e bërë muze. Qa do të regojshë atë? Përveç tre kamera dhe di vjetra, se në gjithë u grabitë në 97. Atje s'ka një pik armatimi më vjetër. Ato më qindra e qindra pushk e armatime që kishim ne, që kena përdojnë për filma tanë, nuk dhjetë ku janë. Po kosmografia që keni pasë? Pa dy do dhejtë. Kosmografia ka qenë një sale madhe, gigante. Sa mund kushtoj ajo sot, për shumë, ajo kosmografia? Sot s'ka, ka është vetëm një dhomë me 5 kostume të shtëmë ta. Po kush të kërë? I vodhëm, i grabitën. Do, ati kështë një prababit të jarë zakonshme. Ashtë një pasurinë madhe ma tja. Reparti i makinë, unë ma i mund, kur kam gjëru filmin në Gratska, kam sjedhë nga parku i delegacioneve, ca zilet vjetra, një Cadillac, që e kam përdojnë në film, një Chevrolet të asekohet viteve 55, dhe nuk e di ku janë, erdi një italian, tha do blej makinë e nëverhojës me 3-2 që ka qenë makinë e nëverhojës, një Mercedes i vjetër, e mori atë dhe në asodhë një 10 bidona, bidona i themë këtë makinave të vjetëra që përshin nga 500.000 lireta. E u mush kino studio me veturat vjetëra që në mas një vide u shkatëron të gjithën, s'kri mas pjesë këmbi me asgjësish, po ajo makina muzeiku, qishim autoblinda të asaj kohë, se bashkon të këne absurdi, buda dhigu, autoblinda që janë përdorë ke filmi Fortuna, erdi një qek, ja se kohë, mi si e ishte me qekinë në vërë, ne i përnit në këto autoblinda, sa e të kene rëja u këthejmë, i mori autoblindat. No, ne gjithë një, këtë u kemi, i këdhe mësit të nga grabisin. Pas materiales, nuk zvëndsojt më kur, rajt pas përse. Se kjo më në pjesë në atë prapambetin që kemi ne si shoqëri, hymë ke popujt e paditur, edhe kjo nga dëmëton shumë. Plus një të huaj, për shkak të izolimit, në eshim si alien, vite po të që tishtë i huaj e... I beson në zhëgjë. Zhëgjë, popu naiv. Një po naiviteti pasaj u bësh shejtanlik. Kalum nga naiv, pa interes, kalum në budalej, në shejtan budalej, diabolik, si tush, me interes për fitu, i kocë, bëjshin budalikje. Edhe kinostudio përfundoj këtu ku është sot, që s'ka më, një institucion gjigant me 800 punojnës ka qenë. 800 punojnës? Po, gjithë repartet. Si kur t'ishte dalë një ligjë në atë kohë, që në Shqipërit kishte në masën 70% vepra shqip folëse, serial si bënë Turku, sot, e tjerë e tjerë, ne shumë mirë më t'ishte qenë si puna, po bëjnë një krasim që ta kuptoj njerëzit, si puna e një uzine që prodhon me pjesë këmbimi, bicikleta ose motocikleta, në të dhe dhe do përshim vepra artistike. Nuk kështë nevoj me shkatëru kino studion, në këtë farfeje që gjënaf. Ishte një pasuri komptare, ishte një shëqyri që ka rrujtë të arkivën që ruen vepra tona, se në është edhe ajo dhëtë të shkatëruaj. Kjo është lidhe një disë muzeut dhe ministrisë. Kjo bë ministria është një institucion që asë i duhet, asë kujtë. Mund të realizohen sot filma artistik të atyre për masave që kënë realizohen? Po nuk realizohen. Shumë, ty mundi bërë sot 12 filma artistik? Për një, kur kam bërë një film, një film tipik i realizmi socialistë, Gjurë në kaltërsi, unë kisha në dispozicion gjithë aviacionin luftarët. Kisha në dispozicion 10 luftanije. Sa që një, në atë kohë, ma i mund isha në rinë asë të gjëgjimit, vjen 2 inxinjerë suedesë,
se ne nësë kishim pjesë këmbimi për migët, avionët. Edhe i porosisim në përmjet Suezis, se së mund t'i bleshim direkt nga Kina, dhe ishte ndaluar, dhe të gjeshim një Suedes, t'i blejt e në Suedi, për Suedinë e t'na i silë dhe ne, ma gjeno se shkojnë e kosto. Edhe aji ka mu afru dhe juve jeni regjizori, po dhe jo jeni producenti, e se din dhe diferencën të. Ju të zëtëri duhet jeni milioner. Se i vetëm një ngritje 10 avione, kështë e disa kushtonte? Qëfë, dhe ishte i blitë një... Sot, asë me ndohet bëhet një film, absolutisht. Së mundet do të, nuk kemi ne, ne gjithë bugjeti, një... Për shumë, po të bëjo në filmin koncert 36, që unë kisha një dekor, 110 metra linear, me ato personaje, me ato rekuzit, me ato kostumeri, me muzikën e mrekullueshme të Limozit, me skenarin e Kiço Blushit dhe tjerë, unë duhet kisha pa frikë 5 milion euro, po e them prapë me modesti. Kurse sot gjithë bugjeti Kino Studios është asërsht 600.000 euro. Se si jam misak, atër qa mund të bosh ti me 600.000 euro? Në një kohë që një film, dhe kjes, duhet kuptu dhe i gjë, që ne nuk kemi kinema komerciale. Kinema e filmi shqiptar nuk shitet. Filmi shqiptar është film që për cilë kulturë, emancipim, dije, jep mesaje pozitive, të namëson të si cilëmi si njerës, ka një tjetër funksion në shoqërin. Prezentonë për festivale dhe për cilë që ne nuk jemi një vëndi propambetër, po bëjmë dhe filma, jemi një shoqërije civilizuar që e meritojmë Europën. Kjo është funksioni i filmit shqiptarë. Dhe në këtë aspekt duhet pa që të më me interes nga qeveria, do ma që ta liroj që këdora, se ndryshe, për shumë të vjen kej, ku shumë gjithë regjizor të vjetë, dhe Dimitra Nagnosi, Moren Fejzër, s'ka mosh u gjithë, absolutisht, ma dje sa më shumë i vjetër nuk ka mosh, ka takat. Të gjithë regjizor të vjetër... Në qofë se ke fuqi, mund të bëshin. Të gjithë regjizor, ndiqen një politikë larguse, nuk më afron njeri, nuk më afron njeri, mua, Esat Muslimun, Lat Priftin, Kujtim Qashkun, në më thënë, ndiqet një loj politike, po themi kështë, larguse, nuk kam bezdisi, ta janë qekullit të kaluar, demode, po se mund demode, më zi, se po i themi një triu, këto, hajde bëjmë i garë bashkë. Absolutisht. Edhe shqipe, se që, më, kjo më fëllun, më prekë, dhe këtu fillon defekte, se këtë politikë duhet të bëjë Ministria e Kulturës, të hrasja të qendrës kombëtare, hajde këtu të qonë, po, se ti e gjitha ne i përgjysëm, dhe ja si bëhet filmi. Po kjo djadiri, kjo i lërbut, ka që ka artë, kjo nuk di erë thrasë regjizore, të ullë, bëjtë tavolinë të rumullakët, arë pimi kafe punë, arë, se ta bëjmë mirë këtë punë, ku jenë defektet? Po së bëhet filmi i milion lekë, burë edhe, se i shkryu në diku, në Facebook. Po nuk mund bëhet të të një filmi i milion, asë një dasëm, varet nga dasëma që mërë pjesëti, po kështë nuk lidhë me regjizor, që ti e një anonim, ti si as kushit, ti ke bojë një gjysëm producenti, gjysëm regjizori, gjysëm skenaristi, gjysëm montazhieri. Po prindirë të rrisa, tjetëri ka i sa kam qëru në film, këto që drejtojnë qëndër nuk kanë hezën kom, po të marë shirit në filmit. I ke menduar një si metë linear sa më t'jenë gjirinet? Këllu, këllu, ma mund... Nuk... Jam i revoltu, pra në flasë kështu, edhe unë... Kjo të nëse ke një peng, ke një peng... Kam peng, sepse unë këto... Mund t'ja them, nuk përtoj... Po i ke thënë, pra ndaj, kam ke një peng, po pra... Nuk vuj nga mungese e kurajës. Kështu... Qa them, tjetër, qa do? Në qo se do të bëjmë i krasim dhe mjetë filmit dhe teatrit. Kjo të letë si njësim për... Mendon që teatri sot është më i pranushëm se filmi për vetë fakin e... argjimeve për vetë fakin, sepse kam më pak... Dhe ndosha dhe më shumë njëzit e kanë haruar kineman dhe shkojnë të teatri për këtë arsye. Jo, nuk është e kena, po nuk e kemi justifiku në... Se kemi justifikuar. Vetëm, me filma interesant. Ta thash, Amerikanin merë një prall, e ambalazhon, edhe në thashet për të vërtet, ditë bëjnë spektakl. Dhe kjo është merita e regjizorit, pra unë marë një vepër dramaturgike, skenarin po qëmë, dhe talenti im kërkon kjo unë ta tregoj bukur. Kjo është aftësirë, të dishtë ta tregosh bukur me mjetet që ti ke. Kjo fëse ti e tregon bukur, shka njës e tine ma, po kjo fëse ti se tregon bukur, shka e është ti, atë të s'përshkën në përfilmat Amerikanë, sepse nuk ka tu në mbyti televizionit. Gara midis televizionit dhe kinemas, ekranit madhe shumë e madhe. Filmin e rritje e shef të piratu. Donë kinemaja është në krizë sot? Në Shqipëri. Pa, në Shqipëri. Në Shqipëri, o kështet, po që koshë në Francë, që më shkoj shpesh, e ke radhën në kinemas, për shdo film të ri, prej këtu e 100 metra. Në Francë? Pa, sepse janë shumë, edhe në Amerikë. Në Amerikë fillon dashuria për artin,
kush në kopësht. Unë më ka bërë përshtypje, po gjëshe një dokumentar, Green Card kjojt, edhe shkoj në një shkollë. Aty s'kishte klasë pa monitor, pa ekran televizir dhe pa videorekorder. Dhe pedagogu fuste filmin, mësusi, dhe flisqen studentët, nxënësit, që ishin shkollës mesme, për filmin. Dhe shifin një fragment, sa ti fuste atë e i mikrobin, si duhet ta shofësh një film, qarë duhet marrësh nga i film, mos shkosh film vetëm për të ngrënë kokoshka. Dhe Amerika e ka këtë një industri, po këshu India, po këshu Kina, po këthe një superfuqi. Turqia po e po, Turqia. Kemi, po, Turqia me këto telenovela, mund të bëjmë telenovela shumë më të bukur. Mund të bëjmë. Po sigurisht nuk mund të bëjmë. Se kemi tematik. Kemi tematik. Po, pas nuk të afron, ma asje, nuk dihon këtë të këthoni. E ashtu kjo që televizion publik shqiptar ka fut në prodhim Ylli Pepon. A ka jenë fut Arjan Qulikin. Po duhet më thrasit dhe mu, kena i projekt, kena i gjët, edhe regjizorët e tjerë, mos rrim ne tash me bëjmë vetëm dalim nëpër ekran e kështu duke bë bla bla bla. Ne sfitojmë gjë kështu. Ju vetëm nxjerrim atë mlepin. Dufin. Mos vallësh dhe kjo që edhe ne ka rënë niveli i transmetimit të televizioneve për nga filmi. Nuk zihen filma cilësor, e bombardojnë me shumë filma në ditë, dhe kështu që e kanë hequr atë. Televizioni është lubi. Do të mushi nuk ka rëndësi fare cilësia. Cilësia. Rëndësi ka vetëm të mbushi programin. Kjo i intereson televizionit. Nuk i intereson se... është tjetër janë emisionet të veçanta, që thotë, për sinefil, po e themi. Dhe bësh një emision të marrësh regjizorët që kanë bërë emur, ose kush ka fitu Palma d'Oro në Kanë, të marrësh filmat e tyre. Po duhet ky, jo vetëm që ti transmeton mesazhe estetike, tek spektatori, por jep dhe informacion shumë të mirë. Si duhet, e këthem pra ekranin në një tribun, në një katedër leksionesh, në shërbim të atit që është film dashës. Këtu kënë e, të s'po bëhet një gjë për të ditë njërëzit që shkodi rrugorë, nuk e din. Unë par dje kam sugi pas ka 14 pika, se si quen parkimi gabuar. Nuk e din, nuk shetu, nuk ka interes. Pashtë një emision shumë interesant në televizion për përmbaruesit privat dhe mora një informacion. Se si din, emi hymë edhe njerë, ke popujt e pa ditun dhe kemi shumë nevojë, mos rrinë vetëm që ojë shami kuqe dhe shami zeza apo gratë, si që në të filmat, serial. Edhe në atë po ka pas serial, Izaura. Po ishe shumë filmat dramatik, që të regoj që nëse si shkillin drejtë dhe njeriut. Për zgjidhe i qikë. Kishe, përzjetja ishe. Kujtoj shumë mirë, po. Do në qëllimi ishe edukimi. Edukativ. Po, kjo është një nga rolle kryesore. Kjo të kinematografisë, të kasë emision, kinematografia. Ne së i dukemi demokratë, po, ne duhet jemi edukus për prezneri, ja, po. Në gjithë të rrugëtim, bitë 20 vjeqarë, qëfar është ëndra juaj dhe që ka ngjelur në mes? Jo, më ëndra ime, jam zërkëndisht personajë ndërimtarë. Kjef do kisha të bëja i film. Jam në tratativa... Qfar filmi për shumë? Jam në tratativa... Qa do kje tjetë? Vetëm tjetë filmi mirë. Jam... Me trash gjatë, sigurisht. Me trash gjatë. Jam... Se këtë filmat dokumentare edhe këto kanë... Kanë njërë dhe veta nërë... Por... Nuk është vështirë të bësh një film dokumentare, se për përgjën dhe gazetarët. Por... Jam... Kote fundin jam biseda me Kiqo Blushin. Më ka dhe një roman shumë interesant, Fjalla e Gjakut. Roman në fundit. Edhe më duket si lëndë që preston për film. Se ka ngjarje. Ka lexuar, ka shumë ngjarje, ja. Ka suspans. Ka dhe dialoga, ja. Për mirë, se filmi është tjetër, ja. Filmi duhet shkruhet në përmjet imazheve, jo dominoj dialogu. Teatri ka dialogun për parësi. Sakt. Teatri është... Antipodi filmit. Dhe... Filmi është vizivo auditiv. E kundër të është në teatrë. Në teatrë. Dhe shohim po e si mirë, po që se të komisionit më konsiderojnë që mund të bëj film, mund të aprovej të skenar në Kiqos. Po qofë se do të bëj dhe Kiqos. Jemi gjithi ke në qoftë se. Dhe më thënë, kjo është një nga dëshira të e... Dëshira kisha kje thamë dhe që karjerën të jemi i film e thënë drejtën. Po, sa kam fuqi. Fuqia nuk të ka munguar. Atëre të darë të shikus, ishim me regjizorin Sami Kumbaro, faleminderit ishe në Proars, në këtë emision për... A, dhe shtoj dhe një gjë. Po. Me gjithë televizion ju është
i Kosovës. Jo i Kosovës, po i Prizrenit. Nga Prizreni kam shumë kujtime. Kjo është interesante. Unë në vitin 1999 kam xhiruar një dokumentar që quhet Atje jam lind, atje do vdes. Dhe një personazh me emrin etnik, cilin e gjeta rastësisht, shkum bashkë në qafë Morinë në momentin që po ndodhte eksodi, fshesa sërbe, po që në kështu. Edhe etniku kërkonte familjen. Imagino që me 10 njerëz të raskapit, të shkatru, me traktorë me rrotat prishura, njerëz të terrorizu, a i kërkonte familjen. Dhe nuk e gjeti atë ditë aty. Dhe ne vazhdum rrugtimin tonë për kampe të ndryshme, ku vendosëm shqiptarët e Kosovës në atë kohë. Pastaj, mas 6 muajsh jam këtu, kam hynë Kosovë me forcat e NATO-s, edhe me etnikun me vete. E shkoj etnikun shtëpi, takoj familjas, i jati vajiti i shkret, nuk është më gjallë, kabashi, takoj të vllajin, takoj të jatin, shkum gjurum edhe në pejt, dhe një Kosovë të përvëllume, të shkatrume të djegme që unë kam si dokument arkival, sepse filmi është 60 minuta, dhe shpreja atje jam lind, atje do vdes, e mora nga një minator i Trepçes, se më përkje unë më zotërin, tha, në bisede si për gjatë gjirimeve, unë atje jam lind, e atje du me dek. Shumë e bukur, ja. Edhe më përkje këtë titull, edhe është një dokument, këtë dokumentar, me një personazh, që këtë gjatë rrugtimit të ti për të kërku fa më përgjetë familje, të quen filma, se ka dy karaktere skenarës, po përkjitoj të them dhe këtë, që quen Odisea dhe Iliada. Odisea janë filmat janë me ecje, gjithë një, Rain Man, që ofse ke parasysh. Ky është, që t'jemi konkret. Po, në zhvillim. Kurse, filmat që zhvillohen, tipit koncertet e të gjashë, janë filma Iliada, se janë filma që zhvillohen dhe të rethohen në një mjedis. Dhe ky dokument, të cilë unë kam qfaq, gjithandeje, dhe është edhe me subtitra, është një dokument shumë i fort, kras edhe dokumentarve dhe që ka bëkujtim Qashku, nuk e se Agim Sopin, në Mosgaboj, në i tjetër, janë dokumenta viziv shumë fuqishëm ku tregojnë të vërtetë që ka ndodhur në Kosovë. Nuk mund të harrohen ato ngjarje dhe thua, si ka mundësi që një popull në kërthisë të Europës, e që janë sërbët, të bëjnë të masakra një popullësin civile, dhe është, unë këtoj nuk e pranën këtë lojë të dhune. Pra ne e kam bërë me dëshirë dhe kam bërë me shpenzimet e mija të film. Në është ta në i ditë do t'ja japë dhe televizionit juj, ta që faqi. Shumë interesant. Po të ketë interes. Absolutisht po, do të bizetua shumë interes. Sepse mbyllet me Prizrenin. Edhe e që më bërë një përshqyveja është fest, a unë e masin mbaron filmi, që gjithë Shqiptarët e Kosovë dhe këthejnë në vatërët e tyre, në Prizren, dalin atë korzon që i thonë të gjirën e famshme, e si në të të luaj, ka po muzik bukur, e flet Fatosela si narator, edhe shumë mëllë filmi me Prizrenin e vitit 1999, ku në kodër janë shpite disa serve që vazhdojnë të dijen. Edhe me këtë si jam dhe akordu, nëse s'ka nevojt në kjo dhe hakmarja është që primitive, se të është. Ka një kërë. E, zoti shpijet, si mund mos ketë fajfare ti di e kështim, sa është sërbë, nuk është e drejt. Dhe më thonë, se midi sërve ka dhe të njërë. Shumë të mirë, sigurisht. Si që jemi edhe në visitarve, ka të kjeve të mirë, do popull ka të të vetat. Zoti Kumbaro, ju falenderoj shumë që ishë sot emisionin tonë Pro Ars. Unë ju falenderoj për interesin që të rgullë me ditë diçka nga unë, kaq munda. Të nderuar teleshikues, sot në emisionin tonë special, ishit me regjizorin e mirënjohur shqiptar Sajmir Kumbaro, miru pafshim në emisionin e radhës.